Bismillahirrahmanirrahim. Prej mirësive të mujtë të mandushëm të Ramazanit, është edhe fakti se Zoti Gjithësisë në përmjet atmosferës e begat të këti muaj, në risjel në vëmendje hakun e Kur'anit në jetën tonë të përdiqme. Kur'ani familart, të cilin Zoti Gjithësisë e dërgoj më shirë, bekim, udhëzim, shërim, drit, udhëzim për gjithë të cilin për nesh. Në leximet e mija, me katër hek vëmendjen, një shënim i dietarit të madh Halibit nga Siria, Sheikh Abdul Fatah Bugudda, i cili tregon për shënimet e hoxhës së tij, njëkohësisht edhe hoxha i dietarit ton të shuar Shkodran, Sheikh Bebi Suleiman Gavoçi, i madhi Sheikh Muhammed Zahid al-Kautheri, i cili tregon për një prej mësuesve të tij të hershëm, Muhammed Ghalib al-Istanbuli, pra Muhammed Ghalib nga Stambolli, i cili kur ishte student dhe kërkon të dijen, shkoj në një prej fshatrave për të majt vas në një gjami. Atje e kishin dërgu. Dhe me qenë se banorve të asaj zone dhe asaj gjamije, i pëlqeu vasi i këti djalit të ri, kërkuan për ti që të rrinte imam në muajin e mandushëm të Ramazanit dhe të falte teravin në mesin e tyre. Mirë po pyetja e parë që i ban, i than, a jeti hafiz i Kur'anit, sepse ne, e kemi zakon që namazin e teravijis ta falim 20 rekate të plota, por të bajmë hatme Kur'anit, pra çdo natë një gjysë Kur'ani. I than, nuk jam hafiz i plot. Ata u mërziten shumë dhe i than, vasi yt na pëlqeu. Mirë po, nëse nuk je hafiz, nuk mund të majmë imam në gjamin ton. I tha, unë e kryi atë. Dhe ran dakord dhe e kreu me sukses dhe u priu atyne teravin 20 rekate çdo natë me nga një gjysë Kur'ani. Kur erdhi dita e Bajramit, ata festuan, u gëzuan dhe shkuan ta nderonin dhe ta vlerësonin imamin për kontributin dhe punën e tij. I tha, kërkoj nga jush që të më sillni hafizët më të mirë të zonës tuaj dhe ta lexoj Kur'anin nga fillimi deri në fund përpara durve të tyre, sepse sot un kam dy gëzime. Gëzimi i madh i Bajramit, por edhe gëzimi i madh që për shkakun tuaj un u bana në mesin tuaj hafiz i Kur'anit famëlart. U habiten nga fjala e tij dhe i than, si, tha, sepse unë, si kur se ju thash, nuk isha hafiz i Kur'anit. Mirë po, falë për kushtimit dhe dëshirës për të najtë në mesin tuj, gjithë dit, ledzoja dhe mësoja përmendësh një gjysë Kur'ani të cilin e ledzoja në mramje në namazin e teravijis. Të dashurit e mi, histori e të përkushtimit të njerëzve, muslimanve, besimtarve, në raport me Kur'anin ka shumë. Koha është që gjithë se cili për nesh të përpiqet me sa të ketë mundësi që të kthehet nga Kur'ani familart. Jo thjesht ta lexojmë atë, ta lexojmë, të përpiqemi ta mësojmë atë, të përpiqemi të zbulojmë thesaret e shumta edhe dritësinë e madhe të Kur'anit familart për të marrë esencën e këtyre mësimeve për t'i praktikuar në jetën e përditshme, por edhe për t'u zbukuruar ditë pas dite me leximin edhe shijimin e fjalës së Allahut Azza wa Jall që ka zbritur mëshirë edhe shërim për ne. Allahu ju dasht.